Vangjush Daku vazhdon të premtoj sot sikur po vjen për herë të parë në qytet, ndërkohë që ka keqëqeverisur për 8 vite me radhë. Në 8 vite qytetarët kanë kërkuar gjelbrim, hapësira të përbashkëta, mirë rregulluara, parqe, këndë sportive. Dy mandate Daku i gënjeu. Në 8 vjet Vangjush Daku ka pasur vetëm një interes. Interesi i tij ka qenë të shohë betonin që prodhon vetë. Është kryebashkiaku i vetëm në botë në konflikt të hapur interesi. Qytetarët duan hapësira, kurse ky beton. Betoni i Dakus ka varrosur historinë 3000 vjeçare të qytetit Durrësit. Betoni i Dakus ka shkatëruar konkurrencën e lirë dhe nuk ka lënë të zhvillohet biznesi i ndershëm, duke ndaluar mira vende pune. Me këtë model qeverisje e ka ndarë qytetin vetëm për miqtë e tij, duke lënë pa punë dhe në mirim gjithë qytetarët e ndershëm dhe të mashtruar deri në pashpirtësi prej 15 vitesh. Me 21 qeshor, qytetarët e Durrësit do të votojnë modelin ndryshe, modelin që do të hapë vende pune e do t'i kthejë sërish shpresën Durrësit. Qytetarët do të votojnë Grida Dumën.